kam pas qef gjithë mos me mnjoft si qika e fjollës, po se Lediana. Ata nuk e din që jam rrit one, nuk e din qa kom përjetu. Po cila ka ajo kurreshtja e njerëzve me ditë kush është Lediana, çka bën Lediana? O zot, kurreshtja e njerëzve u konë me thonë për fillimit, nuk e kanë ditë kush jam, sakt. Do me thonë video në TikTok jam bu veç se virale kështu për momentin, adin që nuk është që e kanë ditë kush jam one, më ka njoh vetë si Ledian. Edhe normal që ashtu kam pas qef gjithë mos me mnjoft si qika e fjollës, po se Lediana. Po edhe në shkollë kom pas shumë qëtë problem që më ka njohë si qika e fjollës. Kështu që arrite me ndrru qëto, prej qika e fjollës të Lediana. Besoj që kom arrit me intervistën e fundit që kom pas, se kom pas shumë komente do më thonë që për qysh jam rrit one, edhe une kom dash me sqaru qatë pjesë që mos me mendu njerëzit që one jam rritën ona jam, për ndryshë unë jam rritë gjyshja, kom cek edhe në video, ku kom repliku edhe me një koment, që nuk kom dasht, une nuk e kom mohu kur nanën tem. Kjo është vetë se e ditne, se s'kom pse. Po veç kom dasht me dit njerëzit që une nuk jetoj me to, jetoj me gjyshin edhe gjyshin. Cili ke komenti që të boni me repliku ashtu që të pengoj mas publikimit asaj interviste, e që me dashje, pa dashje, tha okej, është momenti që une me folë për shqicen. Se në momentin që e kanë shkrujt që une kom mohu nanën tem, do me thonë edhe gazetat i kanë bo shumë të mdoja që të lajmë, mu ka dasht me repliku se nuk e din ata që kanë ndjej one, do me thonë mundohen me të prekën pika dopta që nuk e din që shë ndjehesh, ata nuk e din që shë jam rrit one, nuk e din qa kom përjetu, nuk e din qa kom pas, do me thonë gjatë 22 vjetë, se unë 22 vjetë i kom, po gjatë qësaj kohë me kanë jam rrit, kush më ka nejtë ofër, kanë e kom pas ofër, nuk e kanë ditë, kështu që u dash me repliku, po në momentin që kom repliku, kanë menu që unë e kom mohu nanën tem, po jo se kom bo kur atësan, as nuk e bëj kur njetë, se është, tek e fundit është nana jam.